Kambanat e alarmit për sigurinë janë ngritur nga banorët të fshatit Drenov vetëm pak minuta larg qytetit Korçës. Sipas tyre pothuajse çdo shtëpi në këtë fshat është vjedhur të paktën një herë gjatë viteve të fundit, ndërsa autorët rrallëherë janë dhënë përpara drejtësisë. Emigrimi masiv ka bërë që shumë banesa të mbeten bosh për pjesën më të madhe të vitit, duke u kthyer në objektivat lehta për ajdutët. Të moshuarit që jetojnë ende në fshat tregojnë se vjedhjet janë bërë një fenomen i zakonshëm, edhe se ndërhyrjet e policisë nuk kanë sjellë rezultatet e duhura. Shqetësimi ndahet edhe nga banorë të tjerë, të cilët tregojnë se vjedhjet kanë prekur pothuajse të gjitha lagjet e fshatit. Dhe në shtëpinë unë isha në Greqi, e kisha të mbyllur. Më morën në telefon, dhe së vjedhur shtëpia, lajmërova policinë, e kishin lajmëruar këta, pa unë kur erdha. Erdi policia, qarë berë jazgje? E vodhi, kush e vodhi, morën ca gishtërin të këshu dhe ikën. Ja kësa ju vodhën, atje më lartë janë vjedhur shumë shpi. Kjo ishte e mbyllur, por rinte një familje tjetër këtu. E këtu ja vodhën, nuk e di si ja vodhën. As morën vesh si ja vodhën. As një. Shpia tonë njërë 2 euro, vëthja, këtu një poshte kam unë. Që gjithën, qilim në morën e veglat e punës e tëra. Unë vëllai është në Greqi. Unë vinja për mëngjes që shikoj një shpinë. Kur futa kyçi, mu këput kyçi, e kishin këputur kyçi. Lajmërova policinë, e po tha policia qarë do t'i bëjmë në të tashi. Ku ta gjejmë të? Si zvidhen? Zden policia, asë në ishtje, mu asë më duhet gje. Ka të anë me bojë, edhe ja, kujte. Zbet këshu më në zdo gjebre, si nuk e di. Shpiti janë të tëra, të shkatruara, të vjedhura, të... Janë vjedhur. Nuk numërohen se sa shpi janë vjedhur, që posvaj të tëra që janë bosh, të tëra janë trazuar. S'kej marrë vesh asë gjë. Nga ana tjetër, policia e Korçës bën me di se për vjedhjet e ndodhura në Drenov janë proceduar penalisht 2 persona të dyshuar. Gjithashtu uniformat blu u kanë bërë apel banorëve që të marrin masa shtesë sigurie, duke instaluar kamera monitorimi në banesat e tyre, veçanërisht në ato që qëndrojnë të pabanuara për periudha të gjata.